Nuk mund të pranoj alternativën opozitors për rendin. Ministri i rendit publik Petro Koçi është prerë kundër mënyrës o propozuar nga partia demokratike për ndryshimet në strukturën e rendit. Si pas ministrit Koçi, propozimet e bëra nga PD-e nuk ka për qëllim stabilizimin e rendit në vënd, por plotësimin e qëllimeve të tyre për të krijuar një qeveri tjetër. Ministri Koçi deklaroi për nesër në Shqipëri ka institucione që merren me mbrojtjen dhe ruajtjen e rendit. Nëse opozita do të kishte vërejtje dhe propozime për mënyrën apo organizimin e strukturës së policisë, le ta bëj. Por ajo në propozimet e saj flet për ndryshim individësh. Si përfundim, ministri Koçi nuk është dakord me propozimet e PD-s. Gjithashtu numri 1 i rendit publik pohoi se në polici ka pasur dhe vazhdon të ketë njerëz të cilët me qëllim apo jo nuk e kryejn detyrën ashtu si duhet. Ndaj sipas Koçit, ndryshimet dhe lëvizjet do të vazhdojnë përsëri. Janë lëvizjet arsyetuara, thot ministri Koçi, për të cilin idetë e hedhura së fundmi nga PD-ja për një rend sipas mënyrës së saj nuk janë shumë të vlefshme. Sipas Koçit, vendosja qoftë dhe e ministrit të rendit duhet të bëhet jo në marrëveshje politike të kondicionuara, por duke u bazuar në cilësitë dhe aftësitë profesionale.